e gjatë ditës sot. Me kolegun Elvisile e kam në komunikim. Elvisimi së bashku, çfarë të reja shkemi dhe vjojnë këta banorët janë ende pa energji elektrike? Ju përshëndes, Galeja. Andi, në fakt të rëzimi dy shtyllave të tensionit të lartë në hyrje të qytetit të Laçit rezulton të jetë një ngjarje e qëllimshme. Në këtë E do të presim pak për të pasur komunikimin me kolegun Elvisile, ka një shkurtër sinjalit, këto janë pamjet e asaj se çfarë ka ndodhur dje. Në fakt janë shtyllat që janë rrëzuar. Elvisile, jemi në komunikim telefonik, mund vijosh lutem. Në fakt, si që thash edhe pak më parë, Andi, rrëzimi dy shtyllave të tensionit të lartë në hyrje të qytetit të Laçit. Të tensionit të lartë në hyrje të qytetit të Laçit rezulton të jetë një ngjarje e qëllimshme. Në këtë konkluzion ka dalë policia pas veprimeve hetimore të kryera në vendin e ngjarjes, ndërkohë që një person është ndaluar pas ditën e djeshme si autor i kësaj ngjarje. Bëhet fjalë për shtetasin Sander Nezha, 57 vjeç, banues në Laç Kurbin. Nezha dyshohet se ka dëmtuar dhe ka shkatruar dy shtylla elektrike që bëjnë shpërndarjen e energjisë duke hequr materialet metalike, por edhe bullonat. Poshtë saj e përpasoi ka rënë njëra shtyllë fillimisht e cila ndodhej në oborrin e banesës së tij në afërsi pra në hyrje të qytetit të Laçit. Për rrëzoi është dëmtuar më pas edhe shtylla tjetër që ndodhej 500 metra më larg. Nga veprimet paraprake hetimore të policisë pra rezulton se 57 vjeçari i ka rrëzuar me qëllim këto shtylla të tensionit të lartë, pasi kishte patur, sipas të dhënave, konflikte me OST-n, pasi kërkonte qiran për shtyllën të cilën e kishte pra pikërisht në oborrin e shtëpisë së tij, dhe në këto kushte ka dyshime se ai ka vepruar, pavarësisht se në deklarimet e tij në polici ka thënë se nuk ka lidhje me ngjarjen dhe nuk i ka rrëzuar ai shtyllat e tensionit të lartë, duke lënë pa energji disa zona. Ndërsa duhet theksuar fakti se që prej pas ditës, që prej mëngjesit të ditës së djeshme në terren ndodhen punonjësit e OST-s për të bërë të mundur riparimin e këtyre shtyllave me qëllim vënien në funksion të kësaj linje elektrike, por kjo punë pritet të zgjasë për disa ditë, ndërsa më është konfirmuar që ditën e sotme është gjetur një zgjidhje alternative dhe është rikthyer energjia elektrike të paktën në zonat ku mungonte, për rrëzoi është rikthyer edhe uji i pishëm pasi kishte patur edhe mungesë të ujit si shkak i mungesës së energjisë në disa zona të Kurbinit, por edhe të Lezhës. Faleminderit për këtë komunikim. Këto ishin detajet nga kjo ngjarje regjistruar gjatë ditës së djeshme. Përpara se të shkojmë në pak publicitet, shkurtimisht u bëmë dije që është, le të themi, jo ndërprerje, por është mbyllur seanca për shkarkimin e presidentit me të gjatë ditës sotme. Pale presidentës ka kërkuar 2 ditë kohë dhe është vendosur nga gjykata kushtetuese seanca radhës do të jetë hënë në orën 10. Vizitoni faqen e zyrtare në internet report vizitv.pk.